Edhe e Kalaja e Pogradecit e është shtuar listës e destinacioneve turistike që shumë shpejt do të rrjetëzohen. Projekti parashikon ngritjen e një muzeu arkeologjik, zbulimin e mureve të Kalas dhe rehabilitimin e rrugës që të çon drejt saj. Patjetër që me në fillim të vitit tjetër ne kemi marrë premtimin që do filloj edhe dy lagjet historike të Pogradecit, ku do ketë edhe shtëpi muze të tjera, pra shtëpi e Lazgushit, shtëpi e Mitrushit, shkolla e dytë shqipe, fototeka Cit, si një shtëpi, ndoshta një shtëpi etnografike, pa të kemi mundësi që turistët që vinë vizitojnë Pogradecit të kenë ku të shohin dhe të njihen me historinë e një qyteti kaq të lashtë. Sipas arkeologes Froseda Angjellari, Kalaja e Pogradecit është një nga setet më të njohura të trashëgimisë kulturore në këtë qytet. Ajo ka qenë e populluar që në shekullin e 4 dhe të 5 para erës sonë. Kjo kala konsiderohet si një nga vendbanimet e mirëfillta ilire, që do të thotë që ka qenë një qytet i vogël, ndoshta edhe një nga qendrat më të rëndësishme administrative të zonës në periudhën ilire, kështu që parashikohet që gjetjet që do dalin këtu janë shumë të rëndësishme, të shumëllojshme, me shumë gjasa ndërtesa të ndryshme të që ka qenë pjesë e qytetit këtu. Vare me pa tjetër, sepse përderisa njërës tjetonin këtu edhe vdisnin e varoseshin këtu, kështu që do ketë një shumë lojshmëri, duke pasur parasysh dhe degët e nërëshmet e ekonomisë me cilën janë marrë njërzit në antikitet. Si pas ekspertëve të turizmit, rrjetëzimi i ploti Kalas bashkë me muzeun e palafiteve dhe lagjet historike do të jepnin ofertës turistike një tjetër dinamik shumë të nevojshme për qytetin breg liqenor.